Opozita shqiptare i ka konsideruar trondit se pohimet e kreministrit Macedonas mbi eksistencën e projektit për ndarjen e Kosovës për ish ministrin jashtëm Aldo Bumqi, ka qua të këtë tratikomtare ndërsa projektin për shkaterimin e teritoreve të haruar në interes të serbëve, gjithashtu edhe të rusëve. Ish ministri i Shtetit Alto Bunji me anë të një deklarate për mediat nga Selia Blutha se përgjimet e Zoran Zaevit në Maqedoninë e treguan edhe një herë se Rama e mbështetës së tij të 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 përqafojn projektin e gurzitën ndarjes së Kosovës. Bunji nënvizon se projekti famkeq pro-serb e pro-rus ka mbështetjet e Ramës. Ai thekson se Rama me këtë xhest mbështet hapur interesat anti-shqiptare. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, pohon edhe një herë që projekti për ndarjen e Kosovës është i vërtet. Dhe ndryshe nga të shfarsh përpjekur të thot, Edi Rama, në fakt kjo është një projekt serb që i shërben interesave ruse dhe serbe dhe jo një projekt për endimor dhe Amerikan. Kjo është një projekt që i shërben qarqeve të caktura që janë të interesuara për shdo loj skenario gurzi duke të sënuar rënd interesat e Kosovës. Kjo është trahti e lartë nda interesave komtare dhe mos disancimi për asë një moment i edhi ramës nga kjo projekt dhe më keqë akoma, vazhdimi i mbështetis së këti projekti me deklarata dhe format të tjera edhe në basë samitit Berlinit, të regon që rama dhe bashkëpunëtorët e ti vazhdojnë të këmgullin në këtë dritim. Kjo është një lajmë o gurzi për Kosovën, Shqiprin dhe gjithë shqiptarët në rajonë, që të regonë se fatet e kombit janë në duart e një grupi njerëzisht të papërgjithshëm, që për interesat dhe pushtetin e tyre personal janë gati të trektojnë dhe të gjëbëjnë arritjet historike që kanë ardhur me sakrifica sublime. Partia Demokratike i bënd thirje shqiptarve dhe partnerve tanë strategjik shteteve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit Europian, që të mos lejojnë zbatimin e këti projekti anti-Europian, anti-NATO që është kundër pacje, stabilitetit dhe bashkëtetsës në rajonin tonë dhe më gjërë në Europë. Falemderit.